Po Gushtrem, atëherë pranvetës, unë kam një familjar i cili po i pret familjarët e vetëm vjetuar nga ky aksident. Zotri, si quani? Patën Kresnici. Când po e prisnim? Po e pres Algjen dhe grunë Algjes. Si janë gjendja e tyre, keni komunikuar në ndonjë formë ta? Po, kemi komunikuar mirë, janë me shpëtu kanë shpëtuar, kanë do lëndime dhe asi, po... Edhe sa keni me prit për me, për me u bashku me familjarë të juj? Që po, veç sa erën, veç sa erën. Atëherë urojmë shërim të shpejt. Pandit, pra, kushtërim, policia po i thërret familjarët me emor dhe mbi emor për t'i marë familjarët e tyre të mbjetuar brenda. Ata hypin në makinë së bashku me ta dhe vazhdojnë për në shtëpit e tyre pranë më të dashurve të tyre familjarëve. Qëpar vëndodha vërdita me konferencen? Po shtyjet, nuk do të ndodh, është anulluar fare, apo qëfar? Teksa vërditën e kemi duke raportuar drejt për së drejti nga vendin ngjarës, po shpresoj që po më dëgjon. Nëse jo, e do da bëj pyetjen edhe njerë. Çfarë po ndodh me konferencën a vërdita? Për konferencën është njoftuar se mbahet në orën 23. Mirë po, duket se shtyr për pak minuta, si që theksova edhe më herët. Zyrtarët e aeroportit na ftuan të hynim brenda pra për të nisur me konferencën. Mirë po, ky veprim, si që thash edhe më herët, ky veprim nuk i pëlqeu ministrit të brendshëm Gjergj Sveshja, i cili reagoi, ndoshta jo në mënyrën më të mirë. Ne dolëm nga aty ku ishim, pra brenda, sepse familjarët në fakt të mbjetuarit e këti aksidenti po bashkohen me familjarët e tyre. Pra e theksova që po e thrasin me emër dhe mbi emër. Atëherë, vazhdojmë të shikojmë ka edhe disa prej tyre që po presin në makinë. Mirë, pasi motra ka kalu mirë ati rrezikut edhe... A për kene emocionet? Sigurisht se po, sigurisht se po. Në base e ofërmi këty në, dhe më thonë, kam bje tu asaj ngjarje. Edhe, po me këtë që ardhe si, më mërme në tonë Kosova ka dhe imi për njerëzit që kanë humbë jetën, për njerëzit që kanë marrë në vendin e vetë, shtu që me emocionet sa dush, edhe shpresoj që mësë ndodhe në rastet tila mo, sepse gjithkush, do më thonë, e ka dikonin për jashtë asat, edhe kaqë. Ju të rënjuve me hybranda po, e marrë familjarë? Po, sigurisht. Kënë kënë e me marrë? Une jëmë, do më thonë, dhondri, po me Bëgjana Kisha, do më thonë, vjen këtë rastë. Kështu që është shoqja që e pret motrën, është miku që e pret motrën, mërzitun po dhe të gëzum, do më thonë gëzim edhe ne jenë bosë bashku, kështu që nuk e, në edhe këta vetë nuk e din, do më thonë, a më gëzua, a më në më basi ka mujtë edhe ajo, më thonë, me hum bjetën si ata tjertë. Por aty duket në rregull kjo organizimi institucioneve gjithsa? Sa më duket mu, kogja rregull, edhe është për lakmi edhe për zili, kështu që një shtetë funksional, dhe më thonë, i ka rregullat e veta. Pamdejt edhe për juve. Së bojmë në mbjave? Islam Kida. Pra kushtrim me plot emocione, me plot angst. Dikush madje e cilësoj se si gëzim dhe hidhrim në të njëjtën kohë. Janë duke u bashkuar me familjarët e tyre të mbjetuar. Pra po i thrasin emrat e tyre një nga një. Për të shkuar vetë, pra ky familjar po shkon me makinën e ti brenda për ta marë familjarën e ti të mbjetuar nga aksidenti tragjik. Pra si që mund të shohim, mund të qëndroj me pamje drejt për së drejti për të parë momentin se si hynë brenda dhe pastaj dalin së bashku me të mbjetuarit, me familjarët e tyre për të vazhduar në shtëpit e tyre. Faleminderit Avërdita, faleminderit shumë, në ndërkohë, unë dhe da bëj